Gjatë këtij sezoni turistik në detin e Lezhës nuk ka patur asnjë rast mbytyeje, megjithëse nuk kanë qenë të pakta rastet e shpëtimit nga ana vrojtuesve të plazhit. Në këtë kuadër, në shenjë mirënjohje, Bashkia Lezhës vlerësoi me certifikata disa nga trinj vrojtues, të cilët kanë vënë në rrezik jetën e tyre për të shpëtuar pushuesit. Kryetari i bashkisë Pirin Dreu, teksa vlerësoi performancën e vrojtuesve në vijën bregdetare të Lezhës, tha se një sezon i suksesshëm si ky nuk mund të quhej i tillë nëse do të mungonte siguria. Për gjithë përkushtimin, për gjithë trimërinë, për gjithë aktet e shpëtimit që keni kryer, që nuk ka qenë pak, por që ka qenë të rëndësishme, duke rrezikuar edhe jetën, siç është rasti i fundit i zotit Meçaj, i cili pasazhërisht e falenderoj, po jo vetëm ata, por gjithë ju. Keni një kontribut të jashtëzakonshëm në përmirësimin e cilësisë së sezonit turistik në Shëngjin. Përveç të tjerave, ajo që ka qenë që është dalluar si vit në Lezhë, është edhe puna e padiskutueshme e gjithë vrojtuesve të plazhit në Shëngjin. Është pak mirënjohja për ta shprehur ndaj jush, por duke them që me këtë rast, duke bërë dhe një bisedim në kamp, edhe me presidentin tuaj, edhe me drejtuesit në Lezhë, na u shfaqen disa probleme, të cilat në fakt ne si bashki duhet t'i adresojmë për vitet e tjera. Zëvendës Ministrja e Turizmit Almira Gjembulla vlerësoi performancën e këtyre të rinjve, ndërsa tha se në të ardhmen do të bëhet më shumë, që në çdo biznes të jeti detyrueshëm edhe vrojtuesi. Një nga kriteret detyruese për të gjithë këta subjekte ka qenë pikërisht të paturit një vrojtues të plazhit. Unë në fakt kam patur mundësinë edhe të vi vetë në ato pikat ku e vrojtimi, disa për jush edhe i kam takuar personalisht, kemi ndarë bashkë edhe shqetësime për gjërat që nuk shkroi. Por duhet pranojmë fakti që është një hap shumë i madh përpara, fakti që tashmë vrojtuesi është bërë një domosdoshmëri. Është shumë e rëndësishme sa i takon mbarvajtjes së sezonit, sigurisë, por gjithashtu më vjen mirë që është një hap përpara, një standard i të ri tashmë në menaxhimin e plazheve tona. Ndërkohë, një nga sfidat kryesore që kemi është edukimi me tregun e punës, bashkëpunimi me subjektet, që ata jo vetëm të afusin aty si një nga kriteret për të marrë të drejtën për të menaxhuar sezonin e plazhit, po ta kem parasysh që është një domosdoshmëri që u siguron natyrën që ndryshmëri në biznesin e tyre. Presidenti i Federatës së Vrojtuesve të Plazhit u ndal tek sakrificat që bëjnë çdo ditë këta të rinj, duke u ndalur edhe tek rasti i fundit në Lezhë, ku zëvendës presidenti i kësaj federate Robert Neçaj rrezikoi jetën e tij duke shpëtuar dy të rinj nga Kosova. Qëllimi dhe vizioni i federatës ka qenë shumë i qartë dhe sot kemi nevojë, megjithëse në këto vite jemi rritur, kemi nevojë që të rritemi akoma dhe kërkojmë mbështetjen e gjitha strukturave shtetërore, vendore dhe qendrore për të vazhduar akoma rrugtimin tonë, që të vazhdojmë akoma më shumë në zhvillimin e federatës tonë, rritjen e numrit kapaciteteve të vrojtuesve të plazhit, të cilët janë një vlerë shtuar për komunitetin, sepse ashtu si kurse Roberti dha ndihmën e parë kur nuk ishte në detyrë, ashtu gjithë shtatdhjetë dhe vajza japin ndihmën e parë në çdo vend ku janë, në çdo rast kur nevojitet, në të gjitha ambientet ku ata ndodhen. Mes emocionesh, vrojtuesit e bregdetit të Lezhës morën certifikatat e mirënjohjes që përveç vlerësimit do të thotë shumë për misionin e tyre në vetvete. Certifikat mirënjohje Zoti Robert Meçaj, me motivacionin, përgjithësimin, trimërinë dhe vlerat të larta humane në ushtrimin e detyrës si vrojtues plazh. Faleminderit Robert për gjithçka që bën. E di se shumica për jush edhe rrezikojnë jetën. Është misioni i shenjtë që e kemi marrë përsipër dhe ta kryejmë gjithë bashku. Falenderoj edhe federatën e cila në momentet e para më gjenë pranë, spitalin e Lezhës, stafin mjekësor. Faleminderit gjithë shqiptarëve në Kosovë, në Shqipëri, dreva shqiptare, shqiptojse, brenda dhe jashtë vendit, që ose u sensibilizun, u përfshin në vështirësin time dhe në familjen time. Më lejoni të ftojmë zotin Pashkolecin.
Thank you.